Këtë herë nga kolegu Blendi Fevziu, i cili ka mbritur në radarin informativ në ABC. Fevziu, mirëmbrëma, mirëse erdhe. Sigurisht që kjo ishte një ngjarje që ka tërhequr vëmendjen e të gjithëve, je marrë gjatë me historinë e luftës në Kosovë, edhe në... Je marrë me çdo moment të luftës në Kosovë dhe kam qenë ndër gazetarët e parë, 2-3 parë që kanë hyrë pas. E prisje këtë që do ndodhte sot apo të paktën jo, nga dje edhe sot? Kishte momentin e skadimit të po e quajmë të momentit që gjykata duhet merrte ose duhet kthente mbrapsht, duhet pranonte ose duhet kthente mbrapsht aktakuzën. Derisa nuk pati një përgjigje, pra nuk u refuzua, automatikisht ishte marrë e mirë qenë, pra gjykata do ta gjykonte. Pritej vetëm dita. Zgjidhej, vetëm dita dhe reagimi. Ndërkohë, këtu kam një çështje që duhet ta sqaroj. Mënyra si ka reaguar gjykata është e paprecedent, nuk është normale në kushtet e një vendi demokratik. Këtu nuk po akuzohen disa persona kriminal keqbërës në kërkim, po akuzohen figura politike që në një farë mënyrë janë kolonat politike edhe qytetit të ri të Kosovës. Gjykata speciale mund t'i ftonte në Hagë, mund t'ju bënde publike aktakuzën, po dhe gjithë bashkë, po veç, se s'kishtë pëse t'i bashkonte, sepse da kanë aktakuzët veçanta, t'i bashkonte në Hagë dhe t'ju bënde aktakuzën ose t'i mbanda atje. Mënyrës si kanë shkuar në shpine Jakub Kresniqit, në një form gati-gati policore si në aksionet e trafikantëve dhe drogës, mënyra se si kanë dashur të marrin Kadri Veseli, cili e ka parandier dhe shdorzuar vetë në ulekt, tregon për një lloj show më shumë se sa për një gjykim normal. Gjykimi është aty, ata janë figura politike, asnjëri, të gjithë kanë shkuar për të intervistuar në Hagë, të gjithë e dinin që kanë një problem të hapur me drejtësinë dhe të gjithë kishin deklaruar që do të përgjigjeshin. Kështu që unë këtë show mediatik, po e quaj show në përgjithësi, të kryer nga gjykata speciale dhe Euleksi nuk e kuptoi dot. Nuk e kupton dot, po a mendojnë që ky në fakt është ky show është realisht mesazhi që gjykata speciale do të japi dhe cili mund të jetë ky mesazh? Gjykata speciale që jep mesazh, pun ka me mesazhe gjykata speciale. Po çfarë mesazhi? Gjykata speciale nuk është forcë politike, nuk është institucion që lidhet me përditshmërinë. Gjykata speciale ka drejt gjykoj faktet, janë vërteta apo s'janë vërteta, do të japi mesazhe dhe as bëj show. Nuk i takon gjykata speciale kjo. Kam frikë se kjo nuk është përgjegjësi gjykata speciale, por është më shumë edhe problem i zbatuesve të saj. Por natyrisht gjykata speciale duhet të ftonte në Hagë dhe jo të kërkonte si persona në kërkim se ku ndodheshin drejtuesit më të lartë politik të Kosovës. Presidenti, kryetari i partisë më të madhe të opozitës, ish kryeparlamentari i Kosovës, tani po flasim deputet si Recep Selimi, po flasim për personazhe me një staturë politike të mirëfill. Kur them janë kolona, janë përfaqësues disa prej forcave kryesore politike. Pra gjykata nuk ka punë të bëj show, as të përfshihet politikisht, siç ndodhi edhe në 24 ose 25 qershor me deklaratën e prokurorit që lëshoi një deklaratë ndërkohë që presidenti i Kosovës ishte në rrugë për në Washington. Gjykatat nuk veprojnë me deklarata politike, veprojnë me në mënyrë institucionale. Pra ftoje, thirre në bëj publike aktakuzën, pra lexoj aktakuzën, le të njihet me të dhe merre pastaj, a do ta marrësh në gjendje të lirë, a do ta gjykosh në arrest, a do ta gjykosh në arrest shtëpie? Ka shumë elemente të pashpjegueshëm në lidhje me gjykatën speciale. Kjo që thatë ju qëndron, po ashtu edhe fakti që mandati i saj ka mbaruar dhe ndërkohë që prisnin të gjithë për një përgjigje nga ana e gjykatës për arrestimet që ishin bërë jashtë legjitimitetit, vinë arrestimet. Po nga ana tjetër dua të pyes, a ka pasur ndonjëherë në historinë e juridiksionit botror një gjykatë speciale si kjo për cilën po flasim? E ngritur vetëm ka pasur disa gjykata speciale, po që kanë gjykuar krime të luftës apo krime kundër njerëzimit, nuk e di nëse kanë qenë për njëjetni apo në përgjithësi. Nuk di ta them këtë se nuk kam një njohje juridike të kësaj gjë. Kam dëgjuar që është unikale, por nuk mund ta citoj sepse me dëgjim është gjë tjetër. Vetë personalisht nuk kam ndeshur në një rast, nuk e kam studiuar. Apo pastrohet skena politike e Kosovës nga është një version, por gjithsesi këtu jemi në teoritë konspirative. Unë nuk ta sqaroj dot të gjë, po bëhet fjalë për një spastrim të klasës politike të Kosovës, ndoshta për t'i hapur rrugë Serbisë në një kompromis për njohjen e Kosovës. Pra me këtë rast Serbia ka shumë vështirë që të bëjë marrëveshje me ish-luftetarë të UÇK-së, me të cilin gjithsesi ka një sensibilitet shumë negativ në Serbi, pra tek serbët vet, dhe spastrimi i kësaj dhe ardhja në klasë tjetër që nuk ka as histori të shkuarës, mund të ishte me lehtë. Po këtu jemi në teoritë konspirative, unë s'di ta them këtë. Ajo që di të them unë dhe që bjen ndesh sot për sot edhe me një pjesë të komenteve që dëgjoj, është që Hashim Thaçi, dhe këtë ju them me garanci, Hashim Thaçi të paktën dhe një pjesë tjetër me informacionet që unë kam të rezervuara që lidhen me aktakuzën, nuk po dënohen për krime individuale, nuk po dënohen për krime që kanë kryer vetë. Po dënohen për linjë, jo, nuk po akuzohen. Po shkojnë drejt një dënimi, se gjykata do vendos, por prokuria i ka çuar për dënim. Pra këta njerëz akuzohen për linjën e komandimit. Pra akuzohen që ushtria çlirimtare e Kosovës ka pasur një platformë për eliminimin etnik dhe krime kundër, jo eliminimet, jo spastrimet etnik, po krime kundër njerëzimit.
Unë gjykoj që derim sot, të gjitha gjykata, gjykata ndërkombëtare për ish-Jugosllavinë, gjykatat e Ulexit që kanë gjykuar në Kosovë, nuk kanë arritur të vërtetojnë në asnjë rast të vetëm që krimet që kanë ndodhur në Kosovë, ato që kanë ndodhur kanë qenë krime si pasojë një platforme politike të UÇK-së. Kanë dënuar individ që kanë tejkaluar drejtën e tyre dhe çdo individ që kryen një krim në koluftë, në kopaqe, në çdo lloj rrethane, nganjëherë dhe në kushtet e nervozizmit apo jo vetëmbrojtjes kategorizohet tjetër. Po në kushtet e një traume të fortë psikike kur ti sheh familjarët e tu të vdekur shtrirë para derës së shtëpisë dhe mund të reagosh ndaj dikujt ose në basë, pra edhe këta ja dënohen njësoj. Por në këtë rast po flasim për një linjë politike. Ajo që un them dhe që insistoj është Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi, Azem Syla, Recep Selimi dhe numri tjerë nuk po dënohen për të sotmen e tyre. Është palaçollëk të ngatrosh Hashim Thaçin si president, Kadri Veselin si kryetar i PDK-së, ish kryetar kuvendi apo Jakub Krasniqin si politikan me luftëtarët e UÇK-së. Këta nuk po dënohen për të sotmen, po dënohen për të djeshmen. Hashim Thaçi nuk po dënohet si politikan i mirë apo i keq, si njeri që ka bërë apo s'ka bërë korrupsion, që ka drejtuar apo ka shkelur apo jo kushtetutën. Po dënohet se në një moment të caktuar të jetës tij u bashkuar ushtrisë qilimtare të Kosovës, bëri një zgjedhje, mori përsipër rolin e drejtuesit politik të kësaj force politike dhe u dhoqi në atë masë sa e lejonte pra posti që kishte, ushtrinë qilimtare të Kosovës drejt një fitoreje, po të flas tani dhe çlirimit të vendit të tij. Ju that pak përpara që Serbia nuk do t'i donte krahun e UÇK-s në bisedime dhe a mendoj që do ta bëjmë më të thjesht pjesën e bisedimeve midis Serbisë dhe Kosovës fakti një që bisedimeve me Serbisë dhe Kosovës në gjykimin tim do ngrin këtë moment. Apo do të ngrin? Patjetër që do ngrin. Kosova nuk ka një president zgjedhur, nuk mësoj me kë do të bëj bisedimet pala serbe, vetëm me zotin Hoti është e pamundur. Po si mendon që do të mbushet ky bosh llok emocion institucional në Kosovë? Do zgjidhet presidenti i ri? I PDK-s. Pastaj këta do të jenë ata që do të vazhdojnë bisedimet me Serbinë. Patyshim, mund të thas për momentin, mund të thas që do bllokohen bisedimet me Serbinë. Për momentin ti nuk mund të shkosh në bisedime me president të i cili ka pra ka marr vetëm rolin e presidentit, por nuk është zgjedhur për presidenti i vendit. Dhe aq më tepër nuk mund të shkosh në bisedime me një person siç është Vjosa Osmani, që s'ka mbështetjen as prej partive, as në pushtet dhe as në as pasisë kryesore të opozitës. Kështu që kjo është problem. Jo të kryesore, po një nga partive më të mëdha të opozitës. Po favorizohen partitë të tjera në skenën politike të Kosovës? Shikon, në momentin e parë duket si një lloj favorizimi. Në anën tjetër nuk besoj se do jetë një lloj favorizimi, sepse sentimentet që mund ngjallin burgosje të tilla, arrestime të tilla, besoj që mund të përkthehen edhe në një ndryshim të balancave të votave, po kjo është hamendje. Shikoj, nuk ka kur në një rruga politike e dikujt nuk spastrohet duke futur në burg apo duke larguar persona të tjerë që i dalin para. Rrugat politike zakonisht fitohet me përplasje dhe jo me spastrim. Kështu që nuk besoj që dikush, unë nuk mendoj që as Albin Kurti, të cilit i kanë marrë një nga njerëzit e rëndësishëm të tij, Recep Selimin, dhe askush tjetër në Kosovë nuk do ta uronte këtë gjë. Kushdo që do ta uronte, bie ndesh me një sentiment caktuar dhe mbi të gjitha me një moment shumë të rëndësishëm të shqiptarëve. A mund të ishte trajtuar ndryshe kjo çështje në Kosovë në raport me Gjykatën Speciale të Hagës, nëse klasa politike e Kosovës e kanë fjalën pikërisht për këtë klasë që ka qenë dje drejtuese UÇK-s, do të kishin qenë më të unifikuar me njëri tjetrin? Nuk kishin mundësi ta bënin këtë. E para nuk kishin pse ta bënin këtë gjë, po ta bënin do fshiheshin pas fuqisë politike për të mos ta bërë. Do kishte një mundësi dytë që kjo gjykatë vetëpronte në kuadrin e OKB-s dhe po ashtu do të ishte po njësoj ndëshkuese për ta. E treta do të kishte probleme penalizimi për shqiptarët e Kosovës siç ishte për vizat dhe të tjera, edhe pse vizat nuk i kanë marrë. Ende kështu ju besoj që klasa politike e Kosovës edhe kushtot që gabim që e bën gjykatën. Jo, e bën gjykatën speciale, kjo është një betejë gjatë, kjo është betejë që do zgjasë me vite. A ka përgjegjësi ata që e zgjodhën, që e votuan gjykatën speciale? Jo, s'ka asnjë përgjegjësi për mua. Lëre tani është shumë kollaj të flasësh tani, nuk mendoj që atë moment mund ta bënte. Kjo do jetë një betejë gjatë legale e këtyre personave, që në fund fundit në gjykimin tim dhe me aq informacione sa un kam do të thuaj se e pamundur që gjykata ose aktakuza të pranoj të vërtetoj para gjykatës që këta persona kanë vepruar me një platformë për krime kundër njerëzimit, pra platformë të unifikuar. A do të gjendën përgjegjës individual? Besoj që po. Dhe tillë ka pasur plot shqiptar të Kosovës, pjesëtar të UÇK-s që janë dënuar për krime individuale, për vrasje, për dhunim, për rraje, për probleme të këtij lloji gjatë luftës dhe pas luftës me Euleksin. Po që ti të vërtetosh që linja e komandimit e drejtuesve kryesor politik dhe ushtarak të UÇK-s ka qenë një linjë e cila ka vepruar mbi bazën e një platforme për krime kundër etnive të tjera, përfshirë shqiptarët, se nuk është vetëm etnitë të tjera, por përfshirë shqiptarët, se do flitet për rom,
bashnjak, serb dhe shqiptar. Pra të mendosh që UÇK-ja ka pasur një platformë në gjykimin tim është e pamundur dhe po insistoj në një gjë, lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës nuk ka qenë luftë e një etnie për të përballuar urrëtitjen raciale, urrëtitjen etnike të palës tjetër, ka qenë një luftë morale dhe etike e cila ka bashkuar dhe ka bashkuar të gjithë botën demokratike, ka pasur në krah të gjithë botën demokratike dhe ka ndarë një moment kryqal në historinë botërore, ku e drejta, po themi morale, prevalon mbi të drejtën juridike të një shteti. Po si e shpjegon që dje ka pasur për krah gjithë komunitetin ndërkombëtar, UÇK-ja, dhe sot po goditet po nga komunitetin ndërkombëtar në një farë mënyre, sikur nuk po pranohet që lufta e tyre ka qenë e drejtë? Jo, këtë nuk e ka thënë akoma asnjëri, ka një aktakuzë prokurorisë, është ngritur mbi dosje dhe përgatitur nga Beogradi, pjesa kryesore, dëshmitar janë ish-oficer policie, dhe këtu ja them me siguri, ish-oficer policie serb të niveleve të larta ditën 98-99 që kanë përgjegjësi për ngjarjet që kanë ndodhur atje. Ku e kemi parasysh që kjo ushtri ka reaguar duke vrarë gra dhe fëmijë në rastin e Ademja Sharit, pra dhe po ashtu në Prekaz dhe po ashtu në rastin e Raçakut. Pra bërejt se Raçak ka pasur edhe forca paramilitare, por në Prekaz kanë qenë forcat ushtarake dhe policore të rregullta të ushtrisë të ish-Jugoslavisë së asaj kohe. Pra këta persona janë marrë sot si dëshmitar në Hagë kundër Hashim Thaçit apo Kadri Veselit. Kjo është një çështje drejtësisht, nuk besoj se është një çështje politike, natyrisht gjërat ndryshojnë, ju mund të shihni reagimin e disa prej mbështetësve të presidentit Trump që e quanin të gabuar luftën e Kosovës fundi, mbas asaj që ndodhi. Kishte postime edhe njerëzish politikë që thoshin ja, demokratët bombarduan ish-Jugoslavin, Serbinë, ndërkohë ne po gjejmë marrëveshjet. Kjo është çështje e përdorimit politik të ditës. Në gjykimin e ngjarjes në vetvete, ne mund të flasim për zëra që janë gjithë unifikuar, gjithë bota ka rënë dakord që kjo ishte ndërhyrje morale e detyrueshme, e nevojshme dhe që për fatin e keq nuk u përsërit më raste të tjera. Kemi rastin e Rohingjave në Myanmar, pra në Birmani që është një rast i tmerrshëm, kemi pasur raste të luftrave të tjera ku etni të caktuara janë masakruar dhe nuk ka ndodhur, pra nuk ka ndodhur ndërhyrje morale si ajo që ishte për Kosovën. Por për ndërhyrjen e Kosovës të gjitha vendet që kanë ndërhyrë dhe historianët edhe politikat e tyre kanë qenë dakord. Si është rolin e Shqipërisë në gjithë këtë që po ndodh? Dhe të paktën në këtë moment, duke marrë parasysh edhe raportin fillestar të Dik Martit, nga ku filloi gjithë historia e gjykatës speciale. Mjafton t'japi një mbështetje. Në atë raport përmendet Shqipëria. A duhet Shqipëria të ketë një reagim në gjykatën speciale? Në gjykimin tim, reagimet kanë qenë të gjitha sot, në gjykimin tim dhe në informacionet që kam unë, nuk ka ndonjë gjë çështje për Shqipërinë. Çështja e famshme e shtëpisë verdh që diskutohet nuk ekziston. Po në raportin e Dik Martit flitet edhe për kampe dalimi që kanë qenë në Shqipëri. Deri më sot në akuzat që janë bërë liderëve të UÇK-së nuk ka asgjë të tillë. Raporti Dik Martit jo detyrimisht është i mirëfillje dhe aktakuza. Ka element të rëndësishëm të aktakuzës. Aty ka nisur gjithçka, po aty ka nisur gjë tjetër. Ka element të rëndësishëm të aktakuzës, por nuk është ajo. Tani raportin e Dik Martit po ysem një rast i cili u mor nga prokuroria për të bërë publik në rastin Aradinaj që një shqiptar Shqipërie, nga zona e Kuksit, kishte dalë dëshmitar që Ramush Aradinaj kishte marrë një fëmijë serb që luante me të, i kishte prerë kokën, e kishte pjekur dhe e kishte ngrënë. Tani këto janë marrëzira që prokurori nuk guxoi të çonte në gjykatë. Pra ne nuk po flasim tani për raport, ne po flasim për akuzat që kanë shkuar në gjykatë, që dhe këto që kanë shkuar në gjykimin tim janë absurde. Si mendon që mund të zgjidhet kjo çështje? Domethënë, ne apo Kosovës i duket një padrejtësi, po të marrim edhe deklarata. Nuk ka asnjë zgjidhje tjetër. Vetëm në gjykatën speciale. Nuk mendon që mund të ketë ndonjë lëvizje diplomatike nga ana e Shqipërisë që mund ta çonte në një drejtim tjetër? Asnjë lëvizje tjetër për gjykatën speciale. Kjo është një çështje, është një betejë për të luftuar deri në fund. S'ka asnjë zgjidhje tjetër. Sa mendon që do të zgjas? Me vite. Sa gjëra do të ndryshojnë në Kosovë deri atëherë? S'ka ndonjë ndryshim të madh. Kjo është një betejë morale që i takon më shumë të shkuarës se të sotmes. Në kuptimin që kjo është një betejë për të njollosur ose për të mbajtur të pastër një luftë bërë 21 vjet më parë, jo për sotmen e Kosovës. Nuk beson që ata do të vërtetojnë diçka kësaj radhe? Unë besoj që jo. Beson që jo. Ja. Besoj që do të vazhdojnë me të njëjtën mënyrë apo me të njëjtat prova, nuk pritet të ketë ndonjë. Unë nuk besoj se ka prova të reja, nuk besoj se ka prova, jo nuk e di a ka dëshmi të reja apo jo. Unë di që akuza në bazën e saj mbështetet mbi çështjen e linjës komandimit dhe jo mbi krime personale. Do të thotë, ti je përgjegjës për diçka që kanë bërë të tjerët dhe ti nuk i ke ndaluar apo i ke urdhëruar, kjo duhet vërtetohet. Nëse kjo nuk vërtetohet, është e pamundur që të dënohen. Dhe mbi të gjitha unë kam bindje këtë se këtë pjesë të historisë së Shqipërisë e njoh, që nuk ka pasur kurrë një platformë për eliminimin fizik të kundërshtarëve, po themi, apo të etnive të tjera nga UÇK-ja. Mendoj që do të ketë arrestime të tjera? Besoj që përveç këtyre listës së 13-ve që po diskutohet, do të jetë më gjatë se 13. Besoj që po.
Beson që po. Të falenderoj. Faleminderit. Mbase do të kemi mundësi herë tjetër për të parë se si do të vijojë ky proces. Isha me Blendi Fevziu, ndërkohë që ne do të ecim më tej, do të lëm pas argumentin e çfarë po ndodh në Kosovë.